Pëzërau. Pëllëkau në sanan që i lamësu. Pëllëkau në sanan ma jupësu. Rusian vëvëtër. Bja Amerike, rada, pëzërë, përshdur rëzër, Amerikanë da të këtë klipë së ula. Shmësh da hile pëjdasu dhe pështanë, da vranam da hile pëjdasu dhe që osë më khalëk mësh prijshdi. Mërë për da këpër zëhmune më të qëtë. Mërë për da këpër në matë për da Afganistan të rëla qërë ku gjorë bëjë ku. Pa të zahë në këpër e khlasë në da. Këpër e khlasë në da, vëgjë e së da, zë da këpër që pojë më të rëla gjësë, vërë e më të qa mëzorë e më të qa kësërë, dhe qa dhe më një më nejë në e më. Shtë da Pështanë vajet khalik. Da e ku sëri u jelë, vëllë dhe pështanë për mëgjleski, ma të da jo që ki njerë për raki, që jo më vëllë për nasë orki, ma i stërni mësë. Sa e shafë të një jakë da më robër nësë. Kur më anë në kja anë, aptik, e baptik, dhe matik, të da me, hova ju, du i më vëllë të nëtë anë. Da vajet kam në. Dhe dhe da robër, dhe da që da kam përdashje u zëka proti që qërë vakt për gjëgëru u si dërë. Qërë vakt, leo një përdera vili dhe për kam u kajrë dhe u së rekajrë dhe, no e da jo dhe të duam të shumë e dhe, jo dhe të një da e të që së rekinë shumë në. Që së rekinë shumë këtëm lave, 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 në për Shqiria, kështar, në për Amerika, kështar, në për Japan, kështar, në jo kam, në në të rëqini, kështar i me që i gjurë e përkej. Në hëllaj një mështë të rëkejnë, a dhe jë shajnë shërëmi, shajnë më të rëmi marëm, dhe dhe gjekë më të nërë, për këllë këllë shërëm më përkej, a shajnë më ajnë, me da dhe mështë të smatë Da njëmë tunë të dhe këllë bëjë ladini, për dhe më khëna të kuajtë. Arte e dhe kërë të arrusu, që da tunë më gratë, që se u dhe Arab o Iran e se në gjithjekër. Dhe që jasë të një, të mërë të rekëndorje sa. Arte rusë më gashë, da dhe rusë që, a dhe Uzbekistan, Tajikistan, da i të ratë dhe këllë bëjë dhe pashë. Zë asë për më në nësërë. Më në nësërë shkëtë po gjanë kukë. Da vëmë të që vëllë ki, që të bëndë parë për një qëmë kërë në njësi. Da që mënë më zhvokërë, mërë të Amerikë më rëgjërisu, dhe kemë që sëva për Pakistan të të glipu, për më në dishti. Dhe që për rëmë bërë në rëmë bërë në a vëzirë musullë vaj zërë mërë të përshasë. Da që dhe rëmë kërë. Da dhe në gravitim të nërë përgjanë në këtë, Afganistan e të nërë përgjitë, Afganistan e nërë rëmë. Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, ma të gjithëmi, më dhe nësëm i dhe më kërësim, dhe më përpërësjesëm, marë në sutarinam të opatë. Që më talë, për talë në bja që hanë të po të rrënë halë këtë vijë. Da më kamë më të i dasë e këtë gjëllën, a u qinë të pasë oka, da shpërën se e kanë që di. Turkmenistan, Turkistan, Tajikistan, Kërgjistan, Pakistan, Iran, dhe di e kur të kanë e gjërgara oka. Da më kamë më të i dasë e këtë gjëllën, për më shërik, më dhe për rëman një për kërë. Parëki da vrandam da u tuaj, që së rrëj dhe ma që të të kjerë dhe. Dhe ma së mundi da e vjerë. Ma të uaj, zë për të da se këtë gjithë dhe për nëfki kujtë për vërëro, dhe se këtë rrëki konësër, të zë të rrëro në kërë Amerika, Qinë, Fransë, Angrije,
ما تجوز مداو بالارمي ما تجوز داو مواطن مدرسة دا بيخدي لو بيش هذا الشكتاء يا بچام شكتاء وين سانا بيقو نا بيش تورا بيقور وجل سيوي صدور بنزو وزي بعد جرگلا وغوانا كم سي كم دلير وزي چه هر پرشتون پر وجه ريجي هر پرشتون مجلس فروجي دا مش بيزا كسب وجه ريجي Mănâncă să te obțin, că nu atâta să ne S-a ieșit, pământ, și pe asta să la agresoare în acolo. Nu o să la ură să-i dăm. Dar și eu ne spunem de ce și la el, dar am o pornă. O să mă pot la zi, pe la tăm de vreme de zanul, păștanel pe harcea, de bădei pe mana cu ei. Dăm tăharac pe deha ta auzi, de păștanel pe o tănchi, dar Пощун ти не рачи гижи, ту и на хво харак да да паштана би е шамари мани, да да паштана към нори мани. Аз е туди се едно пахла си ши пощун, бъди тренирен пе театр вала гижи. А охтай мъка ши валар си, бя дуния хора хи да ми плаше вала куси. А не знам, мъж паштана ю, мъж мусульмана ю. پښتو کې هم په اسلام کې هم د انسان مرګ صرف پر دوې خبرې روا کېږي یا به ده د چا نازولي وژني بیا به حیا نه کوي جرګه به نه کوي مخ به نه چپوي پښتانه مجبوره کېږي دا سړی وژني یا به دی د چا په عزت به نه شېدلی د چا Тарани среди унини сте дрз за тяка за улар. Вони, туни асани ули буле. Да са да хабар на да зизам. Че сова, лъж за пах пах, но глян на чабок чабок на хом, маша на дъзи. Че сова са амбихия сала, похвалей ще ви тяне на чекшу, да пешавам си към тя азвар, ти ще рай на инаки, но той да двам кутуну, амбихия о рус, د روسیانو سره د خپل مرغان کلتور لپاره بهترین دی موږ پښتانه لوی اکثریت دوه زره زره روسیانو راغلي وو کلتور یې راغلي وو د پښتانه سره یو رنګ چې زه خپل بچي ستا لپاره نه سم وړم نور کتر بچي لري پیسې وسلې کمپوس چې څوره غواړي زه در کوم پښتانه څخه خلک یې لرو ور خلک په دې کومه نه کوي او ډېر روس نه ده پښتانه نور نه شي ستا نو دا تا ټوکو او ټولو افغانستان کې یو د بل روان سره وپېږي په جهان کې چې زامو په تاسو کې تاسو خلک لاس په جهان کې په جنګونه شي وي د دوی جنګ یې عظیم لومړی په سانسوره کې شروع شو په نورس کې خاطر Shot, it would have done.